Në njësitë administrative nr. 1 dhe 2 në Tiranë, ku kandidon për deputet kryetari Libras Bemblushi, ka komentuar deklaratën e kryeministrit Edi Rama për policinë. Më tej kryetari Libra ka treguar synimin e partisë që ai drejton. Ju shkuar në Kuqovë dhe kishte thënë: "Çdo polic i Shqipërisë, mbasi të heqë uniformën, shkoj kërkoj vota për Partinë Socialiste." A mundet ta bëjë njëri këtë? A ka kryeministër që i kërkon policisë të grumbulloj vota për i parti? Çfarë jemi ne, një shtet policor? Ky fakt e ka kthyer në shtet policor, po jo policor për të mbrojtur rendin, jo policor për të mbrojtur pronat tuaja, jo policor për të mbrojtur Shqipërinë nga hajdutët dhe nga kriminalët, por shtet policor që ka mbjell gjithë Shqipërinë me kanabis. Tani i thot, mbasi mbollët kanabis për 30 vjet gjithë politikët e Shqipërisë dhe mbasi mbrojtët mua, mbasi mbrojtët mua nga populli i Shqipërisë, shkon mbledh dhe vota për mua. Kjo është deklarata më negative edhe më famkeqe në historinë e këtyre 27 vjetëve. Çka tregon se sa i dëshpëruar është ky njeri, sa i pashpresë, po jo vetëm kaq. Sa i deformuar është, edhe çfarë vendi do të na afrojë mbas 25 qershorit. Libra është e vetmja parti egzorciste në Shqipëri. Për çdo njeri që nuk e di këtë fjalë, çfarë është egzorcizmi? Egzorcizmi është ai njeri, egzorcisti në fakt, që nxjerr të keqen nga trupi i njeriu. Edhe thonë që nxjerr djallin nga trupi i njeriu. Ne nuk e bëjmë këtë në mënyrë klerikale, ne bëjmë në mënyrë njerëzore. Ne duam të nxjerrim të keqen nga trupi i Shqipërisë. Nxjerrim djallin, nxjerrim korruptuarin, nxjerrim të ligun, nxjerrim të shtrëmbrin, nxjerrim të keqin, të nxjerrim gjithë ata që deformuan Shqipërinë edhe kthyen në vendin më të varfër në Evropës, edhe vendin më të pashpresës në Evropë.